Se nuk është fare kjo tema e ditës. Sot tema e ditës është që ky raporti këtu thotë shprehimisht që Shqipëria është në rrugën e duhur për ta përmbyllur teknikisht procesin e negociatave brenda vitit 2027. Pra, ky raporti këtu thotë ekzaktësisht atë që unë ju thosha për ditë shqiptarëve kur dolëm t'i kërkojmë mbështetjen për mandatin e katërt dhe kur më thuhej nga disa: "Nga i gjen ti këto?" I thot tani thot ky. Kjo është gjëja më e rëndësishme që sot duhet të dëgjojnë shqiptarët. Të tjerat janë proces dhe pastaj ky diskutimi është një diskutim që besoj e ezauruam dhe s'ka nevojë të merrem më tutje, aq më tepër që u ngrit nga veterani Muhamet Veliu. If I may just repeat what I've just said, that there is atë që sapo thash, pra qëndrimi i Komisionit Evropian nuk është që të sugjerojë ndonjë ndryshim për traktate që do të ndikojnë rregullat dhe parimet bazë të tij, dhe ajo që ju shpjegua dy kategori shtetesh anëtare do të ishte pikërisht kjo gjë, dhe kjo nuk është as pak një gjë që ne e kemi në tryezë apo në listën e punëve tona në lidhje me Komisionin Evropian. Mola Luku nga Vision Plus. Në fakt, pyetja ime ishte për ambasadorin Gonzato. Zoti ambasador, progres raporti i Komisionit Evropian dhe një herë certifikoi zgjedhjet e 11 majit. Megjithatë, mbetet shqetësuese polarizimi politik dhe dialogu. Në kushtet kur Shqipëria tashmë duhet të çojë përpara një sër ligjesh për integrimin, a keni ju një mesazh për palët politike? Faleminderit. Yes, and is a message that Dhe mesazhi im është një mesazh të cilin unë e jap pothuajse çdo ditë në bashkëbisedimet me deputetët, që Kuvendi ka një rol absolutisht kyç për të luajtur dhe thirrja ime është që të kenë dëshirën dhe mundësinë që të luajnë rolin e tyre dhe të japin kontributin në këtë proces reformash, i cili do ta sjellë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Dhe siç e kam thënë edhe në fund të fjalës time, na duhen debate të shëndetshme që sigurisht mund të jenë edhe kritike, se në fund të fundit ky është Kuvendi, në të cilin është forumi në të cilin pra shprehen mendime të ndryshme edhe për mënyrën se si do të bëhet Shqipëria shtet antar. Dhe këto debate do duhet të bëhen dhe do duhet të jenë mundësia që qytetarët të kuptojnë se për çfarë janë këto reforma, përse po bëhen, çfarë ndikime do të sjellin në jetën e tyre, në bizneset e tyre. Dhe kështu ne sigurohemi që reformat të jenë të qëndrueshme edhe në periudhën afatgjatë, sepse njerëzit do të kuptojnë që ato janë reforma që kanë të bëjnë edhe me ta. Faleminderit. Lexojeni, studioheni dhe pastaj do kemi mundësi t'i përgjigjemi pyetjeve për raportin. Faleminderit. After being charged by